Një ngjërie pazakontë është regjistruar sot në Peqin, ku një çift bashkëshortësh kanë grabitur një treg të rrobash, të cilit sipas bashkëshortes i kanë marrë rreth 60.000 euro. 75-vjeçari Skënder Zeqiri i janë grabitur sende me vlerë në lagjen Çesme rreth orës 11, teksa pushisë në vendin ku qëndronte çdo ditë. Gruaja e vjedhurit tregon se sigjet të shoqin të rraurit të shtrirë për dhe. Unë erdha në orën 1. Erdha aty në i thira ke balkoni, oske nërë, hapi qik derën. Ky mu drejtu, tha, qa dere do ti, tha, jo, tha, unë tha më kanë vra, tha. Kishin prish atë brabon, aty, e ne kishin marë, gjithë gjojnat, lekt. Pra në total? Ka mërë t'i kuke? Ja, është dhëjtët, pra, se kaj, tha, qunë. Këto janë. Po, ka i thamë vlezë. Pas grabitjes, çifti i hajdutëve është larguar bashkë me paratë në drejtim të paditur, ndërsa Zeqiri ka kërkuar ndihmën e fqinjve të cilët kanë njoftuar me njëherë policinë. Morëm skenerin direkt në policinë e Pekinit, aty. Në policinë e Pekinit, në spital Pekinit. Masa na e këto në aprunë në ambulancë në Elbasan. Burimet spitalore i thanë report televizion se Skënder Zeqiri ndodhet në spital në gjendje të rëndë për jetën, ndërsa policia ka nisur verifikimet për identifikimin dhe kapjen e autorëve.